Pritje së gjatë të nxënësve për transferim në shkolla të reja po i vje funde. Kjo pasi shkolla destinuar për nxënësit e gjimnazit Shaban Hashani dhe shkolla tjetër për nxënësit në Talinoc të Muaxherëve, pothuaj se janë gati për të hapur dyert e për të zhvilluar mësimin normalisht. Këtë ka konfirmuar drejtori i arsimit Afrim Llabjani, i cili ka thënë se tash në shkollat e reja po punojnë për inventarin, ndërsa të tjera punë janë përfunduar tashmë. Është një çështje problematike e cila na ka sillur nga vitin e vet, sidomos shkolla e gjimnazit shoqëror Dr. Shaban Hashani, nxënësit e së cilës mësojnë në një shkollë e cila më të vërtetë nuk plotson pothuajse kritert të vetëm për të zhvilluar procesin mësimor ashtu siç kërkohet. Me po duke parë këtë gjendje, ne ka kohë që kemi filluar ndërtimin e shkollës së re në lokacionin të rigjindë tani me të sallë e sporteve building ton, por për shkak që tani të një ora, ju e dini se si ka shkuar procesi, por e mira është se këtë vit ne tani mund të japim lojën e mirë sa e shkollë është në përfundim e sipër dhe po besojmë se është çështje ditësh për të mos thënë çështje javësh, në mënyrë që ajo po shkollë të përfundojë dhe nxënësit e shkollës së mesme gjimnazit shoqëror Dr. Shaban Hashani dhe shkollës së mesme të mjekësisë Elina Xhika të kalojnë nga objekti i vjetër të cilën ngjitën dhe në shkollën e re, e cila shkollë pastaj do t'i ofrojë kushtet më të mira të mundshme për zhvillimin e procesit edukativ arsimor ashtu siç kërkohet në mënyrë didaktike dhe në mënyrë pedagogjike. Po besojmë që është tash edhe një çështje ditësh dhe në momenti kur ne do e kemi gati, atëherë shumë shpejt do të kontaktojmë menaxherët e të dy shkollave, në mënyrë që të fillojmë gradualisht transferimin e këtyre nxënësve në atë shkollë dhe për duke edhe i uruar në fakt për të shprehur një herë mirënjohje dhe falënderim në gjendën në shkollën që kanë mësuar, për të njëjtën kohë edhe për të uruar edhe për gëzuar edhe të inkurajuar që vazhdojmë tutje në sukseset të cilat do të arrijmë bashkërisht edhe me dy shkollat të cilat i përmenda. Po ashtu ne kemi pasur një çështje problematike edhe shkollën në Talinoc dhe Muaxherë, shkollën dy dëshmorët. Atje kemi një shkollë e cila ka punuar në tri ndryme që tri vite, por edhe aty është lajmi mirë që shkolla e ka përfunduar gjithçka, po tani më presni vetëm inventarizimin e asaj shkolle e cila do të bëhet nga Ministria e Arsimit, se edhe shkolla është ndërtuar nga Ministria e Arsimit dhe ne do jemi falendërues edhe Ministria e Arsimit, dhe në momentin kur atë do të bëhet inventarizimi i shkollës me banka, karrika dhe ormane dhe pjesë inventarizim tjetër të cili do të jetë në shërbim të mësimuesve dhe nxënësve, ne do të jemi të gatshëm me menaxhmentin e shkollës, me qytetarët e lokalitetit ta bëjmë përurimin e asaj shkolle dhe t'i ofrojmë ato kushte moderne të cilat i ofron ajo shkollë, në mënyrë që pastaj të vazhdojmë me realizimin e objektiveve tona të cilat i kemi në sistemin tonë arsimon komunën e Tiranës. Çështja e gjimnazit Shaban Hashani sa do të hyjë në listën e trashëgimisë kulturore ende nuk ka një epilog, ndërkat shkolla e vjetër në Talinoc do të rënohet atëherë kur nxënësit transferohen në shkollën e re, ka thënë Llabjani. Shkolla gjimnazit Shaban Hashani është Gjansarreqi, tani më e dini se është një shkollë, një objekt i cili është futur në kuadër të trashëgimisë kulturore, gjë për të cilën ne kemi shprehur mos pajtueshmërinë tonë, sepse kemi konsideruar dhe konsiderojmë që nuk është shkolla e cila i plotëson kriteret për të qenë në trashëgimin kulturore, si do që tjetë, është çështje e ministrisë, dhe shumë se si të rrjedhë situata dhe çfarë mund të bëjmë në këtë drejtim. Ndërsa shkolla e dy dëshmorët në Talinoc të Muaxherëve, shkolla vjetër do të rënohet, në mënyrë që të krijohet hapësira për të ndërtuar edhe sallën e sportit, sepse ajo shkolla do ta ketë sallën e sportit. Momentin kur ne i përfundojmë këtë procedurë, po besoj se do të krijojmë akoma kushte më të mira për të dy shkollat të cilat tani më thash edhe një herë, po e përsëri se do t'i falenderoj për durimin që kanë pasur deri më tani. Afër objektit të ri të gjimnazit është ndërtuar edhe një objekt tjetër shkolle, por që gjithashtu ende nuk kanë vazhduar aty punimet.